Kryeministër, ndjes shumë, tak mos, diku tjetër i ngel hatri që nuk e përmendëm në konferencën e sotme. E kam fjalën për Lulzim Bashën. Mendoni që ai ose besoni që ai mund të ndihmojë në fund fare në seancë plenare 84 votat që ju duan? Sa është ora? Ka kaluar ora gjumit, besoj. Jo. Në këtë orë kur mos pysni për